rrugës që e ndjek artisti, i bashkohen edhe shumë shumë njerëz të tjerë të cilët e ndjekin më pas. Patjetër, patjetër. Mirë, deri tani ke shkruar të gjitha këngët vetë. Nëse një herë nuk do të shkruaj, një ditë nuk do të shkruaj më këngët vetë, kujt personi do t'ja besoje? Po si di, ka shumë kompozitor të mirë, ka shumë tekstues të mirë padyshim. Tashim e përmend një, është pak e vështirë, duhet me mendu, sepse vërtet ka shumë të atyrë. Po unë besoj që është një knatësi shumë e madhe, edhe një lecim shumë i madhe kur një artist i kryon vetë këngët e ti, edhe për më tepër dhe i shkruan ato. I ketë përfshira dhe me jetën të dhe personale, apo? Po ka, gjithmonë në ndonjë tekst ka diçka personale, po unë ndikohem edhe shumë nga të regimet, ndryshme nga filmat që shumë filmat si më inspirojnë për të shkruaj të diçka të bukur. Okej, ndërko, kur do të shohim në një bashkëpunim me vllajin tënd, Art Abazin? Po, kur të më fëton, ajtë, s'ma ka bu akoma ftesën. Ta ka bërë ftesën. Ne presim që t'ju kemi në një bashkëpunim, e zi presim, në fakt. E gjithë. Mirë, i angazhuar me shumë koncerte në Kosovë, Shqipëri dhe jashtë, qithë punës. Ku e ke gjetur publiku në më të ngrohtë, le të themi? Po, mendoj që publiku është gjithandej njësoj, po ka shumë, e vetë një gjithë që e dalon një publik për një publiku tjetër është shia që ka publiku. Gjithësësi, Tirana për mu gjithmonë ka qenë një shtëpi e dytë, edhe Tirana dhjem dhe të me zamën të të. Okej, shumica këngëve tua realisht kanë qenë këngë dashurie. Ke patur një person që ti ja ke dedikuar, apo tje thepat më parë? Unë besoj që gjitha këngë më të bukra që janë shkrytën, ndojëherë janë këngë dashurie. Dashurie. Dashuria fshjet pas gjitha tyre krimeve që janë boqë.